Infuzionit që ja dhanë mërgjimtarët këtë verë ekonomisë së Kosovës ndikoj në rimëkëmbje në shpejt nga dëmet pandemike. Ardhja masive e kësaj vere e diasporës është faktori kryesori rritjes ekonomike si vjetë. Banka botrore po parashe 7.1% zgjerim të aktivitetit ekonomik, e këtë ndikuan po ashtu edhe masat fiskale shtetërore dhe kredit konsumuese. Kjo rime këmbje po vlerësohet mbi mesatare në para parë edhe në nivelin e prodhimit. Ekonomia e Kosovës po rime këmbët me shpecësi nga atë kurja e shkaktuar më 2020. Aktiviteti real ekonomik do të kaloj nivellet e vitit 2020 dheri në fund të vitit 2021. Raporti që thashtu thekson përmisimin e pozitës fiskale të përkrahur nga rime këmbja e shpejt. Kosova ma djetë më mirë në këtë aspekt, se sa vendet fëqinje. Kosova vazhdojmë të ketë, ose do të ketë një ngari më këmbjët më të larta në rajon, apo për mbi mesatarën rezionale. Si pas raportit, rritja më e madhe si vjeto shënua gjatë tre muajve të parë, por ende egzison rëziku nga pandemija, andaj banka botrore sugjeron vaksinimin e gjithë populatës. Veç kësaj, kjo i bëndhirje qeveris që të fokusohet në rritjen e produktivitetit dhe krijimin e vendeve të punës, pasi në këto të fundit gjatë pandemis u dëmtuan grad dhe të Ndryshe nga kjo institucion dërkomtar zë vendës Kryo Ministri Besnik Bislimi, një dit më parë pare shikoj se rritja ekonomike në vend mund të shkoj diri në 10%.